رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبات والله درشم تندرشم ما أمن الله عز وجل صدت في لوم ما ينزين جير تهيد بابا كدت في من ببشتارة بارتان ما أمن الله عز وجل do të titullohet ligjërata të cilat hutbe të cilat do të vijojnë me titullin jeta e pishtarve pis fisnik. Pra vëllezër të ndershëm, dëshirojmë që të ringjallmi vullnetin, dëshirojmë që të ringjallmi biografin e të parëve tonë që nai shënon historinë jo me fjalë Mirë po e shënuan historin me vepra, pra dhe do të ndërshëm me emnin Allahu të zogjel për shdojitbe, do tjetoj me një pishtar prej e pishtarve tanë të parë, nga se si shtrasme tonë nga Ebu Hanifja, rahimolla, i cili thotë të njëtë dëgjoj dhe të ledzoj, pa njëtë parë tanin si ka jetu, të njëhtona me biografin e të parëve tonë, është ma e dashur të unë se të mirëna me fik dhe dituri. Nga se si që thot e bohanifja, gjdo bi ka dituria, nëse nuk shëndrot në vepar, a ka mundësi që diturin të shëndrojmë në vepar, nëse na mungon modeli dhe biografia, Allahu Azogel, thot në Koran i Kerim, nështë, laqad kene fi qasasihim ibraten li ullil albab, vërtet, në njarjet dhe në tregimet e të parve tanë, në njarjet dhe tregimet e për nga merve tanë, kam simpër ata që lëgjikojnë dhe mendojnë, gjithashtu në thotë Allahu Azza wa Jel, në Kuran i Kerim, ulaikellë dhina hedë Allah, Thëbihu dahu më këtëdi Këto janë për nga mërtë Allahu që i thot për nga meri sallallahu alai sallam Që Allahu i drejtoj në rrugën e drejtë, Pra ti o Muhammed Mërë shembol nga për nga mërtë që kanë qenë para teje Për këtë arsi Allahu në i ceki Në tregoj Bijarjen dhe historin e për nga mërëve ton që të jetë model Se si ata e përjetuan jetën e kësaj dënjas Gjithashtu transmiton Imam Gjonejdi i cili thot Lezimi biografive të parve ton Ashtë një ushtar prej të ushtarve të laut Që e zgjon një umet Lezimi i njarjeve të kaluarve tan Në dhe në i përforcon zemrat në të vërtet Kure pyton Imam Gjonejdi dhe i than Apo se donë dhe një argument se të ndëgjojsh për të partë tonë si kanë jetu, si kanë sakrifiku dhe si e kanë baru jetën e tyre, të, të, të përforcon zemrën, o përgjigj imam Gjonejdi dhe tha, nga se Allah u këna ka thonë Koran i Kerim, o kullën në kusu alejke min emba i rusull, ma në thebbi bihi fu adek, ti Muhammed, të rëfejmë gjarjet e të parve, të penga mërëve para të e, që zemë rajote të jetë ma e përqëndrushme në dinin Allah të zdo gjellë, pra dhe dhe të ndërshëm, mos i beti ma i madhë që e ka kaplu këto mëtë, mungesa e modelit, nga se s'kemi model, nuk posedojmë model, që që cila, me vepra në bon hoxalar, paraset në bon me fjal hoxalar. Par këtë Aisha në transmiton dhe thot, nëse do një të me gjlisat e juaja, tha jetoni disa qaste me biografin e Omer ibn i Khattabit, radiallahu anë, a nuk janë të parë tonë që në rëfen dhe në thanë, se ti ndëgjojsh fjalë të Hasan al-Basriut, apo ti ndëgjojsh fjallë e Malik ibn Dinarit, janë mrekullin nga se fjallë e tire, e kanë rinjallë një omet, pa që ka mendojsh vëllaj të jetojsh me to, që ka mendojsh që ti kishe shoqru ata, pra ne japë më ngushlimeve të stonë, pasi që Allahus në mundësoj që të jetoj me to, sa paku, të jetojmë disa qaste me jetën e tire, pa atë kër eftëshin Abdullah ibn Mubarekin me një me gjlis thënde, jam duke kalun me një me gjlis më të mirë të se juvin me disa njerës më fisnin ka se ju, jo. e pëqin Abdullah ibn Mubarekin dhe thëshin me kanë po jeton, thënë të po jetoj me shok të Allah disa qaste, pra dhe dhe të ndërshëm pa e zgjatë, ne do të fillojmë jetën e pishtarëve fisnik me prisin e muslimanve në hadithin e për nga merit Allah, e mirë lë muëminin e fil hadith, Prisi muslimanve në hadith, ka qenë Ebu Abdullah, Sofjanë e Thaurio, pra këtë hytëbe do t'ja kushtojmë Sofjanë Thauriot, të jetojmë disa qastë e të njëhtomi me këtë musliman trim, godzimtar, i badet gji, fisnik, sakrifikuas, për dinin Allah të zogjel, pra imam Sofja në thauriu, Kjoat Ebu Abdullah, Sofjan Ibn Said, Ibn Masruk, Ibn Habib e që rjedhë për një kabilës të quajtur thauri, imam Sofjanë thauriu, lindi me një familje, por se i hapi sint e ti, e pa të përmbushër shtëpin e ti me libra nga se baba i ti, ishte një nga një djetartë të mdhej të asaj kohë, sa i dim një mesruke, ishte një nga djetartë të mdhej, Me gjitha ta, a i qaloj të rol më të madhë, në jetën e Sofjan e Thauriot, që i ndimoj të arritë e këtë shkall të larë, në hadithin shërbimin e hadithit Allah, pra ndërshem, për nga meritë ishte në e ti, pra dhe dhe të ndërshëm, pa të burit të madhë, që ndronë një nane madhe, e jo një femër, që ndronë njën, njën, njën e madhe, po të ndëgjojnë për Sofjane Thauriu, kër njën e Sofjane Thauriut, e drejtonë Sofjane Thauriu në të dinin Allahut dhe i thotë, o biri em, marë rrugën, kërkoj adithin e për nga merit Allahut, e njëna do të punoje, do të tire, do të punoje, do të sakrifikoje dhe do, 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 do të financoje e pastaj në ona Sofiana Thauriot ja jep një porosit të qmueshme gjallit të, të saj dhe i thot o biri jam, këshire kur ti mësaj shdhe të, të fjall kontroleve të në tone dhe shife se aje përmisu këshire të zemrë tonë tone si e ke nësa ato dhe të fjall dhe dhe të hadithet për nga merit Allah të kanë sjell dobin zemrën tonë e vazhdo, a nëse ato dhëtë hadithet për nga meritë Allah, nuk të kanësil dobi mos vazhdo, nga se dituria dobishme ashtë ajo dituri që të përmison jetën tone dhe zemrën tone. Pra nëne Sofianë Thauriot, një nëne modhe, që nëj dha një imam të madhë, nuk ishte veç nëne Sofianë Thauriot, a nuk ashtë dhe nëna imam Bukhariot, nëne modhe, që në qiti një imam të madh, a nuk është nona imam e uza jotë, që sa frikrifikoj që ta ban një imam të madh të shamit, a nuk është dhe nona imam shafiot, që në i dha një imam të madh, pra nona të mdhaja, lon pas tirej, thmi dhe gjem të mdhej, nona Sofjana Thauriot, emsoj gjalin e vetë se dituria. Nuk është dëjtoria për dëfrim, po dëjtoria ashë për veprim. Për këtë arsie, transmiton nga Abdurrahman e Solemi i cili thot, do gjoni vlezër, fa unë e kam kurani kerimin, prej hoxallarëve të mirë të cilët fëshin, nuk im sëshim dhe të jetë, pa i qitë në vepar, e pas ta im sëshmi dhe dhe të jetë. Për këtë asie transmiton nga fodejl ibn jadi, ardhën talebat dhe i thonë nja e bali, na jep hadithe, na të regodi që ka përdin, na i transmiton dhe një hadith që ka tha fodejl ibn jadi, të dhe i vërtet ke njëra në sprov, tha pse vepruat me ata që e ndëgjuat dhe i tash, a e qitët në vej për atë që e të ndëgjuat dhe i tash, Tha në kam, kam e kam dëgju imam Ameshin i cili thonë të a i cili i merë kafshatat e bukës dhe i qetë pa të shpine kur barë i ti ngopët. A i cili i merë kafshatat e bukës i qetë ma të shpine së ti kur ngopët barë i ti. Pra dhe të ndërshëm, për të ngopë barki ki duhet që ka fshatë e bukës të hinë në vendin e duhar dhe për të qenë dituria të sjellë dobi duat të shëndrot në vepar. Ketë fodejlim njadi jamsoj talebeve të, jam të, të ti dhe edhe të ndërshëm Sofjane Thauriu u thtoj shumë për dituri derisa transmitohet se i ka pasën 60 dhëtë hoxallar. Sofjane Thauriu ka mësu dhe ka mërë ditori prej 60 hoxalarve, e jopi për 60 fletushkave dhe 60 librave. Gjithashtu transmitot, se Sofjanë Thauri o kur ka shku të një hoq, ka qëndru të aj 16 vitë, 16 vitë e më sabër dhe dorim për të arrit hadithin e për nga merit Allah, për të në hadithin hadithi për nga merit Allah, dhe në zemrën vendin e Balkanit, ishte aj burri madh që sakrifikoj gjashmë dhe vite me radh gojza pran hoqës e ti ta fiton hadithin e pengamerit Allah. A nuk kemi tregu ne për ebni kasimin i cili mor uthtimin, e la shoqën sho e vetë, shtatë zonën e gjipt, shkoj të imam malik, që ndronë të të dera dhe prit të kur dale imam malik, në mëngjes për të falë në mazin e sabaut, që të shfridzon rrugën prej shtëpisë se imam Malik, derin gjamine për nga meritë Allahot, të apit dytrapi që dhe të përfiton dyturie një dit. Iban Kasim, flet të dera imam Malik, vjen një robresh dhe mendon se, Iban Kasimi ashtë rob i imam Malik, nga se njëzet vite me radhë, e shef Iban Kasimin të dera imam Malik. 20 vite me radh, ka në haqjit vin haqjilert e Egjiptit, me gjrisin e imam Malik, hin një gjali ri 20 vjeqar, i e pselam imam Malik dhe i thot, ja imam, a mos jetë i bën kasimi, thot nuk jam unë po qaj talebja i bën kasimi, tha ungrit i bën kasimi, nuk e njift të ketë gjale për qafojnë, e pastaj e nuhati dhe e kuptoj se a gjali ti, që ka linë dhe njëzet vjetës me ranë, se ka ponë gjallin e ti, ja i blinë kasim ku ki gjinë, jam konën në kërkimin e diturisë. Pra këto ishin ato imam, të sinqert të cilën kërkoshin dituri, ishin ato të cilët kërkuan dituri Allahu Azogel, ja shprazi rahmetin e ti dhe diturin ja dhuroj. Transmeton Mubarik im Nisaidi cili thotë, e kam pa hoxën e imam Sufjan e Thauriot, ndë me vëmendje, Asim ibn Ebin në gjutë, i cili vinte të i Sofjan e Thauriot e pytte për diçka dhe i thonte, ja Sufjan, na erë dhe i vogël kërkove ditori, e ne po duat në pleçni të ti me arë me mësu. Pra Sofjan e Thauriot, ja te i kaloj, edhe hoxalaleve të vetë, e arriti, pozitën më të lartë të dituris, nga se ishte i sinqert në kërkimin e diturisë ati. Gjithashtu, imam Sofian e Thauriu kërkoj diturit dheri në vdenkë, dheri sa para se me vdenkë, Arnjoni njoni a tregoj një meseli e murë Sofian e Thauriu e shënoj, dhe po i thonjë një imam, a dherin këtë ras diturit, fa peshkujmë një të mirë. Nëse kena Allah jetë me jetu, elhamdurillah, me të mira po jetojmë, po nëse e gjelin a ka ardë, ta përfundojmë me dituri jetën tonë, jetën tonë që ka deshtë, ka qenë, ma e dashur të unë se gjdo senë. Për këtë asije transmitonë validim një muslim, që Imam Sofian e Thauriu e ka rritë pozitën e muftisë normal se muftit bashkohor nuk krasohen me muftit e ati zamonit, po ka dhonë fetfa Sofja Thauriu thauri 70 vite me ra. Përshka kësë të thot Walid, thotë e kam pa imam Sofja Thauriu, që shkojshin e pytin për meselet mdoja, ala asni kime në mjekër nuk i pat dalë. Gjithashtu transmiton ebul, e bulmë, Ebul më thënë i cili thëtë, Në arë lajmi se po vjen Sofjan Thaurion Marua, dol populli Marua së të gjithë me pritë Sofjan Thaurion, ta kur dola e pasht ishte qunë i ri, por sa kish fillu me i dal mjekra. Ndërsa e bo se bio, kër e shifte imam Sofri, se fjanë thaurion, e le dëzën të fjallën Allah, që Allah ka thonë për jahjen a.s. O atëjna ul hukme sabia, i kemi dhonë diturit qishë në vegjeli. Pra me gjitha ta, se fjano karkon të diturit, ndërsa memoria është zhvilluar, e Sofjana Thauriut është e papërshkuar. Thot Sofjana Thauriu, nuk di se diçka kam gu, kam dëgju, e ta kisha harru. Kor njëtën ti me diçka që i kam dëgju, kor mos e kam harru. Para ta jahja katani, cili thotë, nuk di njeri më të aftë në hadith se shohabë, me gjitha ta, nëse këndështohat shohabë, për një hadith, me e Sofjana Thaurion, i apë përparsi i Sofjana Thauriot, nga se Sofjana Thauriu, ja ta ka i këtë i kalon dhe imam mamë shohabiot, pra vledët të ndërshëm, memoria, e Sofjana Thauriot, Allahu Azogjel, i apë atë dhuru, këtë mirësi për të ishte i sinqert, në kërkimin e diturisë. Transmeton Ibn Ojejna, Sofjan Ibn Ojejna të regon për hoxhën e ti pra Sofjan e thauri ojtë që thot, nuk kam po njeri më të ditur për halalin dhe haramin se Sofjan e thauri ojtë. Ndërsa, Shohaj Bibni Harbi ka thonën me ndoj se Allah me Sofjan e thauri në ditën e gjikimit ka me ngrejt argument kontra umetit të Muhammedit alaihi sallam ka me prezentu Allahu Sofjana Thaurion, dhe i thot, o, ropte mim, a vërtet, ju nuk e keni pa për nga merin Allahu, a e keni për jetu, a e keni jetu me për nga merin Allahu, nuk kemi jetu me për nga merin Allahu, tha e keni pa Sofjana Thaurion, tha e keni pa Sofjana, nuk keni argument, nga se me pa Sofjana Thaurion, a shikur me pas pa për nga merin Allahu, A nuk është vakib në gjarrahi Në zonë si Sofjan e Thauriot I drejtojt mu hadithëve oh, Njerëzve të hadithit dhe thot O ju njerëz të hadithit Ko ti gjithë diqin hadithë Dhe proni se paku Jep në zekatin e hadith Jep në zekatin e hadithit O oh, ju njerëz e dituris Thanë si të japë Zekatin e dituris Tha gjdo diqin hadithë që i mësonë Thasë pak u vepro me pes hadithe, nga se këta i vjen 10-10%, si kur pasanik që i jep pasurin e dhe ju jep ne zeqatin e dituris të uaj. Hoxha jo një nderuar Abdul Kadr Anahuti, në gjdo në hadithe, e jip të zeqatin e hadithit, e ka shkujt ka një liber ka pes hadith, e ka morë këtë porosi dhe ka vdek me ta mos flasmi, me sa adithet për nga merit të ka vebru. E pismi, Sofjan e thaurion dhe i thojmë ja Sofjan, a ke dhonë zeqatin e adithit për nga merit të ja Sofjan, ja bab të a ke dhonë në zeqatin e adithit. Transmetohet Sofjan e thaurion, kër e pëtën dhe thanë, për qështjën e veprimit me adith, thot nuk di që kam su hadith, dhe nuk di që kam dëgju hadith, apo kam shkru hadith, e mos të kem vepru me ta. Nuk di, vetëm Ahmed ibn Hanbeli, jo transmitu një hadith, që për nga meri Allah të preferoj, a i që të ban hijame, me i dhonë diçka. Ahmed ibn Hanbeli, por se ndëgjoj këtë hadith, ta s'kisha nevoj për hijame, eftoj një njeri që t'i bojnë hijame, dhe i dha Ahmed ibn Hanbeli, që të vepronë, me krejt hadithet e për nga merit sallallahu alaihi sallam, pra dhe të ndërshëm, Sofjan e Thauriu ishte një praktikues e hadithet për nga merit allaut, i cili thot se paku njëherë njët, me gjdo hadith që e kam dhe gju, kam vepru me ta, për këtë arsi allahu azdo e gjelë, diturin ati ja ka rrujt. Gjithashtu transmiton ju sobim një spati për i badetin, për devoqëmarin dhe frigën allahu të Sofjan e Sofja Thauriot, Ta më tha Sofjan e Thaurio, ja Josof, ma bjen legenin të maravdes, ma bjen i brikin bokalin të maravdes. Tha ja dhash, e mor me dorën e gjath, dorën e majt e noj, te faqa ati dhe me ndon të diçka, mu më kishtë e zonë gjumi pas jacis. Tha më dullë gjumi para sabaut, për shafi Sofjan e Thaurio na djenjë. Dhe për i tha, ja imam, ala jes gjutë, Ala jenë këtë gjengje, qka dhe prëndë dhe qka me tha mu kujtu ahireti dhe u friga dhe kam frikse, ditën e gjikimi që do të dalmi për Allah të zogjel. Sufjana tha urio, qante, deri e pyqshin dhe i thëshin, ja Sufjan, a ke frik për gjënat, tha s'poj qaj për gjënat, po qaj se Allah të zogjel, ndoshta po e dërzoj shpirtin pa imon. Së fjana o totë të për dhe besimin e ti, së fjana ishte njoni që e kish frig Allahun azogjel, dërsa në maznote mos flasmi për së fjana i cili shpesher nuk ban të gjumë gjatë notës, në mëngjes ingren të kom që gjaki, të bjere të posh së fjana prej madetit të madhë që e bante, fodejlim një jadim, trasmeton dhe thot e kam pa Sufjane Thaurio në qabe, ja nisa me bën të avaf, a i ranë sejzde, tha shtatë rotolime, tha e krita të avafin shtatë herë, a i ala u gjithë në sejzde. Gjithashtu trasmeton nga ditalebe ti që i thot, kam qëllun qabe, që, që Sufjane Thaurio bëni sejzde në kone akshamit, edhe theri namazi mozi jacis, a i ala u gjithë në sejzde. Për këtë arsie, kër e pitën Abdurrahman ibn bëni dhe i than, a ke pa dhe një njeri si kur Sofian Thauriu. A ju përgjithë dhe tha, Sofian Thauriu s'ka pa një njeri si kur veta, mos flasmi ne të pyshmi se a kena pa një njeri si kur Sofian Thauriu. Pra dhe dhe të ndërshëm, me gjitha ta Sofian Thauriu nuk lakmon të dich në këtë dënjohë edhe pse asketizmin, Sofjana Thaurio nuk e shifë të me vesh dhe tesha të esha të rëndomta, asë nuk e shifë të që barkën mos me mush, po aje shifë ka asketizmin, kër e pytën ata që ka do me thonë, mos me lakmun këtë dënjom, a do të thot me hec zbathun, a do të thot me hec me të esha të grisula, tha jo, tha asketizm do me thonë, kej dënjon me pas në mos me lak mund ta, po mo të kojtu vdekja, kejt dënjan me pas dhe me qku, mos mu brengos për ta, po kejt dënjaja me tal, mos mu gzu me ta, e pas ta i sufja thaurio, e tha një fjal të art, në këtë manir dhe tha, el malu da ul umem, pasuria ash së mundja umetit, pasuria, asë mundja umetit, dituria, Ash i laqi o metit, tha që ka ndodhë nëse i laqi smuhat, që ka ndodhë tha nëse i laqi smuhat, ku shë e pas tha divargje, ja ma shara l'ulema, ja mil halbelet, o ju ho gjallar, o ju kripa e këti o ma ju slihul milha idhe l'milhu feset, që ka e nëre që kripa nëse kripa prishet, që ka e nëreqë hoxën nëse prishet hoxëa, ku që e nëreqë hoxën nëse hoxëa prishet, këtë e tha Sofianë e Thaurio, gjithashtu Sofianë e Thaurio, ishte asket dhe tha, shumë njerës, janë asket ndaj kësaj dunjas, amo endës kanë heqë donë nga i vetës atyre, shumë njerës, nuk lakmojnë pasurin e kësaj dunjas, amo kur të shikësh e adhojnë vetën e tyre, kanë dëshirë këjën më të ka në dëshirë që në përmijë gjithë gjdo kenë, ka në dëshirë që vetëm ajten dhe gjohët, ka në dëshirë dhe ka në dëshirë. Asketi maj madhë, asha i cili nuk lakmon të jeti pari, a i cili heç dorë për vete së vetë. Kështu tha Sofjane Thauriu, Rahimullah, gjithashtu Sofjane Thauriu, bante trekti dhe fitonte, dhe e pa një dit dhe i than, ja Sufjan, a dhe ti po ponon, a dhe ti bëket dë njo po mirësh, dhe gjoni që ka tha Sufjan e thaurio, tha kjo pasuri, me një ko ka qenë e urrejtur, ndërsa pasuria sot, por a gjallar dhe djetar, tha shmburoj, e pa njoni në pazar Sufjan e thaurion, tha ja Sufjan, edhe ti pi prej këto dinarë, edhe ti po mirësh me këto dinar, ndë gjoni që ka tha Sofia në thaurio, që ta kuptoni ku anë sekreti. Tha hesht, tha hesht, mos më konë që ki pazar lëki jonë, mos më konë preke dinarve me dërën tonë, apishini qeveritarë dhe pushtetarë dhe mbretat, tha na kishin bon neve djetarëve, hoxalarëve, mindilë. Tha si ja e Sofjan më Tha e përdorë kur ti duhet pastaj e qetë. Sofjan e tha tha mu thë po paskon që ne, me gjërësën tonë përnojmë dhe fitojmë. Në kishim bo për dhe qeveritarë të mindilë. Në shvizojnë kur ti duham, e pastaj taj në hedhin. Kja sekreti, që qeveritarë dhe për i kanë bo paloma hoxalarë i shvizojnë kër t'i duan, e pastaj i hedhin, edhe bile ato i dhënojnë pastaj, edhe fillojnë t'i kritikojnë. A i dhënojnë për Allah, apo i dhënojnë për qka këse, troshat të cilët kanë pikë pej tërvesës, sa vjedhur të tire, janë dalë dhe janë anashkalu. Sofjanë e thaurion, ishte njoni ma i rëpë, ndaj krijetarëve dhe udhejtësve dhe thonte, Nëse e shifni një hoqë, nëse e shifni një djetar të dera e qeveritarve, di nëse aj ashaj dot. Kështë e mendimi Sofianë e Thauriu. Normal, kur jam këto, nuk ka qenë mendimi kaj djetar. Me gjitha ta Sofianë e Thauriu thante, nëse e shifni një hoqë, nëse e shifni një djetar, ndalët të pallati qeveritarve. Tha dine se aj ash hajdot Për këtë arsi e Sofjan e Thaurio Për jetoj të tërtura për këtë fjal Sofjan e Thaurio Ishte i vendosëm këtë qështje Dhe nuk e gjisht të dërë se kush po pajtojt me ta Apo kush po i dhënot Për deri sa e shifë të se kjo është e vërtetë. Për këtë arsi e Djetartë e të shmuan Sofjan e Thaurion, derisa Abdurrahman ibn i Medio, thot s'kam pa njeri si kur Sofjan e Thaurion, në veçantin qështje në adithet, Sofjan e Thaurion, i pati nimi talebe, që përfituan dhe mësuan nga Sofjan e Thaurion. Sofjan ka Thaurion shumë fjalë, ndër fjale që i tha, tha Sofjan e Thaurion, të mërën shmen me steja dhe Allah u tanë. Përmisoj mrena, Allah u të përmisoj njashtë. Përmisoj raportet me steja dhe Allah u Allah do t'i përmisoj e raportet me steja dhe, dhe njerëzve. Dhe tha Sofjanë e Thauriu, dhe pro për akiret, do të mjafton Allah në këtë dunja, mos e shite dunjanë, për ahiret, do t'i fitoj shtudijat. Mos e shqit ahiretin për dënja, se kemi hum të dhijat. Gjithashtu, tha Sofjanë Thauriu, thauri, po në për këtë dënja, atë sa ka me jetu. Po në për ahiretin, atë sa ka ke me jetu në ta, të cila jeton më gatë, po në më shumë për ta. Gjithashtu, Sofjanë Thauriu, e po i e po një bari i cili, i mëshoj dhenve dhe i të boj, i largoj për një are të huj, ja me qaj së e thauri u thamjerit ne, dele që i dele, hikën kër ju kërcnu apo kër i bërtit i bariu, Allahu në ka zbit kuran, në i ka të rejgjë vërrejshën, në nuk largoh mu për aramit, dele që dele, bariu kër ti bërtet, largohën, prej ares dhe huj. Ndërse ne, pretendojmë se jemi më të meqër, Allahu në këshilën dhe ka zbita të jetën, nuk lërgomu prej haramit. Gjithashtu, ka thonë Sofia në thaurio, dinëse, sa të jipet në ketë dunjah, prej kësaj dunjash, atë jipet brenga. Nëse Allahu t'i ka thonë një mjero, thotë, bëjren edhe një mjë brenga. Nëse Allahu thotë një mjero t'i ka thonë, Tha të dhe dhëtë mi bëngë Pra e që ka ma pak Ka ma pak gajle Gjithashtu Sa thufjanë e thauri o shemli Kësa i dunjas A shemli I një Kore buke Që është li me mjallë Kalojnë mizat në për ta E ilon flatrat në ta Miza ma kolaj kap kalon Ta jo kore që s'ka mjallë Për këta si e e Thaurio e kupton të jetën e atin këtë forë dhe tha Sofianë e Thaurio nuk është djetar, a i cili sprovat nuk, nuk i konsideron një metë, ndërsa të mirat nuk i konsideron, konsideron musibetë. Nga se me sprova, Allahu e pastron njerën, ndërsa me të mirat, ndërsa i shgënjet dhe botë banorizjarit. لسم الله عز وجل تفعل تتي تكن دكيم زمرتونة تونا الله عز وجل تيت كان ديل روغان دوات نتا وقول قبل هذا واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد Pra vlezët të ndërshëm, Sofjanë Thauriot, jeta apo pjesë e fundit e jetës, i kaloi në hikje. Prej qka fit hikke, prej kujt hikke, Sofjanë Thauriu. Sofjanë Thauriu hikte prej posteve, që sot ne lakmojnë dhe japë miri shvet dhe të ndojmë të fitojmë postat. Pra transmiton që e bugjafer al-mansurin dhe gjoni me vëmendje, eftoj Sofjan e Thauriun, nga se Sofjan e Thauriun, pat lind në kufe, efton Sofjan e Thauriun, koro bo po shtetan, dhe jadha vullën dhe tha bëjrën, banu ti a i në që gjikon me Kur'an, me sunet, në pushtetin tim. Atërë Sofjanë Thaurio, jo drejtu Ebu Gjafar Mansuri dhe tha, o prisi muslimanve, am lejon që të flasë, tha fol, tha më jep garonës që nuk mërë mosa për ata që do të thamë, tha po të jep garonës, tha ndëgjo, tha mos ma qo askend edhe njëherë me më thyrë, pa ardhë vetë, mos ma qo kërkan, me anë për tanë edhe njëherë, pa ardhë në vetë, dhe mosu mjep as gjon pat lip e bu gjafer i mansuri o i dhno tham ke dhon nga ron edhe dol pe i palatit të ti e shok të ti talebët e Sofjan e Thaurit dhe i than ja i ma përse nuk e pranove këtë pos kurse për deri sa po ta lejon të gjikosh me Kur'an dhe sunet ta eshni eshni ta zdi një gjon ta me ndoni se me qatë banditën e bujafër mënsurit, këra mundësi në me gjiku me Kur'an dhe sunët, të vëllaj, si jam të ufrigë për e bujafër mënsurit se për më bërgos, jam të ufrigë diçka që jetë, që ka jetë të ufrigë ja e babdë Allah, tha jam të ufrigë se po në japë të mira, të mira, të mira, deri sa po në qëronë si të zemrës, dhe të këshijat e të njësë për i shobëmi për ata, tha s'kam pun me bujafër mënsurit A bu gjabë me suri O i dhnu dhe tha Dhe ndim prej qeveris Se Sofianë Thaurion Me fuqit do të abim pëllat Sofianë Thaurion më she Ata dhe tha I ka dhëtëmi dirhem A i cili Na jebë dë një lajmë për Sofianë Thaurion Sofianë Thaurion E shlën kufën hikë shkon Basra Shkon Basra E gjenë një punë rojtar I ruan për kalojnë di pështetar, ta afërmit të pështetit, kalojnë edhe hinë kopshtin ati dhe hajnë hurmë. Ollën të bisedojnë me Sofianë e Thaurion, dhe e pisin Sofianë e Thaurion dhe i thonjë a Sofjanë, cilët hurma më, më të mira. A thu kufës apo të basrës? Tha dhe Allah kam hongër hurma të kufës atë basrës, tha se kam kujtu. Tha rënë e vetë, të përrejnë, Tha janë të hongër edhe qënd hur ma atë shumë që ka të iski ngronë. Tha puna ju. Atër e kishkoj dhe i tregoj ati drejtorit kabinetit të poshte të qeverisa e bugjafa mënsurit. A i tha mule, se aja Sofjan e Thauriu, tha bjere që ti vitoj më dhimi dhe të shmi dhe rëhem. Kër ndëgjoj Sofjan e Thauri iku, prej Basrës, shkoj në jemen në kom, njemen, kur shkoj njemen, ishte i mshep, dhe njerës dishuan të Sofianë a Thaurion, se ndoshta ki ka vjetë dishka. E muren, Sofianë a Thaurion, dhe e dërguan, te man ibnizajde, dhe i thënë ki ka vjetë dishka, që i po mshepët. Tha që ka ki vjetë, thësë ka vjetë dhe gjënë, i thë atinve dil një pizirës pasi e ke emri, kush si që është, tha une jam Abdullahu, gjali Abdurrahmonit, Sofja në thaurio normal se ishte im shef, zdonë të të zbulon emnin e vetë, dhe i tha une jam robi Allahut, gjali robi të Allahu, Abdullahu, gjali Abdurrahmonit, ta galzot drejt për Allah për dvetë, Tha ma si po për Allah, tha unë e jam, e bo Abdullahu, Sofjan ibn Masruqi, Tha ti e Thori që e kërkon e Bujafar Mansuri, tha unë e jamaj. Olë mendoj pak, manë dhe tha, heci lirë, tha se vallaj nuk të dërzoj. Te Bujafar Mansur, atëre hiku Sofianë e Thori u për jemeni, shkoj në Mekë. Sofianë e Thori shkoj në Mekë, e Bujafar Mansuri u idhnu edhe ma shumë, dhe shko atë shok të vetë për i thojnë, pëse se more me dëbut, tha e kishtë një fjallë dëbut, tha po, së ma mundësoj Allah e dhe njerë të takona, se si të ma mundsoj e kam i a thonë, qëfar fjallë e ke? Tha ti tham shloj veni se se për ta, ka njerëz më të mirë se ti, tha kjo sa fjallë e but, mshëho, o mshëh, vendosi tërgoj letër, e bu gjafër mënsuri, i dërgoj me keqëm, të mbisin Sofjanë e Thaurion, edhe të gushdojnë në drasë. Po dhe në Bujafar Mansurin me ke, e prega skenën, që kanë me pushkatu, me mbytë Sofjanë e Thaurion, përse, përçka këse nuk pranon, po asë në qeveri, Sofjanë e Thaurion. A tërë Allah o Zogjel, e shpëton Sofjanë e Thaurion, nga se Bujafar Mansurin vdes rrugës, edhe Allahus si mundëzën me ardhën me këtë dhe në zavenci i Bogja Farmansurit, të dhoma e Sofjanë e Thoriut, e gjenë Sofjanë e Thauriot të raot. Kër hi Abdusam e Delemir al Abasi, hin të dhoma ati ja ja këthen shpinë në këthet ka muri. Edhe i thot pranish sigurisht, e bo Abdullahu ka në të fjet, a i këthet dhe thot si jam të fletë. Tha atërë, a këtë dë një kërkes dë një nevojë, o baba Abdullah, tha po i kam tri kërkesa, Qëfar kërkesë? Tha e para. Tha dhe njëherë, mos të aposha ftiren dhe mëndemi. E dita. Tha si dvdes, tha s'kam qef gjenaze me marë, po dhe si dvdes mas as du du tonë. Pas ta e shlej me kanë, dhe shkoj në Basra, Sofjanë e Thauriu, shkoj në Basra, e t'i ven e gjeli në muajn Shaban, në vitin 161, ndron jet, Sofjan e Thaurio, prisi besimtarve, pasi që, si shtë transmitohet se smu prej barkot, dhe ka ndru jet, Sofjan e Thaurio, pasi që është lodhë duke umshe prej pushtetarve dhe qeveditarve. Këto janë ata të parton, të cilët në i shenuan, jetë në i shenuan historin me vepra të mrekullushme të cilët e ditën se jetë e vërtet, është jetë e akiretit, kontribuan për dinin Allah, deri Abdullah ibn i Mubarak, tha qdo njeri që më kanë përshkru, si zakonisht njerës, e zmadhojnë. Kur nizim e të galdu për dikan, e bojnë shumë të madhë, kur të ashifë, nuk është aqë. Për ata, tha Abdullah Mbareki, s'kam dëgju për një njeri, para se me pa, po, vetëm se e kam pa po matë madhë. Kur kam shëqru, mu ka zvoglu, për vetë se Sofjanë Thauriu, kam dëgju për ta shumë, mirë po e kam shëqru, mu ka rrit edhe maj madhë. Sofjanë Thauriu, ishte aji cili 30 me hadithe, të për nga meri sallallahu alai sallam, i mante në kokë për menç, i boni i zmet dinit Allahut, në dha neve eksperiencë, në mësoj me vej pra pasë të mësoj me fjal, se a njeri që jeton për Allahun, nuk shqyqon të fiton ditë për e kësaj dunjas, për pas që të fiton gjennetin Allahut, e ne me mnin Allahut asë zogjel, në hitë bënë arshëm, do të kaldojnë, do të jetojnë disa qaste, me një pish, një pishtar fisnik të ri, që në ndryqoj jetën, e në shala këta do jenë kandile, që në ndryqojnë rrugën, se si besimtar duan të hecin rrugën Allah dhe të ken një shembol tir, një shembol në kohën kur në mungojnë shembojt wa akulu kavli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa alhamdulillahi rabbil alemin wa atkim e wa alhamdulillah